nuk është më për të qeshur. Në Poloni sapo kanë mbërritur lakrat nga Shqipëria, shumë të mira, shumë të shijshme, por kanë mbërritur dhe llojet e sallamit të firmës Dimal. Jo vetëm që është ndruar ura vajgurore në Dimal, por ka lindur firma Dimal dhe produktet Dimal, të cilat në ilirishten dorike do të thoshte 2 vrimat me lesh. Ja përsëris, një njeri i dehur në Greqi, kur i ngrinte krahët dhe i dukeshin vrimat me lesh, kjo quhej Dimali, që në fakt është shqiptimi modern grek i helenishtes së lashtë Dimale, me një e të gjatë. Tani fjala Dimali i shqipes do të kemi parasysh një gjë. Forma e trajtës së shquar të shqipes të emrave mashkullor nuk vjen nga emri femëror Dimali. Në greqisht, ky është emër femëror, jo emër mashkullor. Dhe nuk ka lidhje me fjalën mali, dhe që ti e bën në trajtin e pashquar mal, që nuk është gjetur kur në helenishten e lashtë, por ka ndodhur pra një ndryshim fonetik aty nga shekulli 10 në greqishten moderne, se shqiptarët kujtojnë se greqishtja e lashtë nuk lidhet me greqishtën e sotme. Si nuk lidhet, more? Dimale, me një e të gjatë, shqiptohet mbas shekullit të 10 në greqisht Dimali. Pra në greqishtën e lashtë ka qenë Dimale. Nuk do të thot Dymale, por 2 vrimat me lesh, nga fjali malia, lesh, në greqisht. Dhe nga dim në këtë, banorët që vishnin gunat me lesh, quheshin Dimalites, koineja në greqisht, dorik, është në numër shumës gjinore Dimalitan. Dhe ashtu është gjetur në plakat të shkruar në greqishtën dorike. Koinon Dimalatan, o të mjerë. Ilirët flisnin greqisht. Jo vetëm kaq, janë zbuluar 26 dialekte greke në Kroaci, Hungari, Daki, Bullgari, Maqedoni, të lashtë, jo ato të sotme, dhe në Shqipëri, Dardani, Greqi. I gjithë gatishulli ilirik fliste 26 dialekte greke. Përfshi dhe ilirët. Nuk flisnin shqip, flisnin dialekte greke. Për shembull, fjala brindos është emri i gjinisë mashkullore në ilirisht dhe greqisht. Brindos mashkullore, brindu gjinore, brindej dhanore, brindon kallëzore, brindej thirrore. 5 rasat e greqishtes janë 5 rasat e ilirishtes. Pra çfarë gjuhë është gjuha ilire? Është gjuhë greke. Do thoni ju që nuk është fjala brindos në greqisht. Po e pastaj, me aq sa ndryshon pra arbërishtja nga shqipja, që ndryshon shumë, gjuha arbreshëve, ne nuk e kuptojmë njëri tjetrin, po ashtu ndryshon edhe gjuha ilire nga jo greke. Prandaj grekët i quhenin ilirët barbar. Po e dini ju që me ilirët është bërë një marrëveshje në ishullin Faros, në greqisht, po të mos dinin ilirët greqisht si do në shkruan në këtë marrëveshje, dhe shkruar në gur, në shekullin e 4 para Reson. Vetë emri Faros është emri grek. Vjen pikërisht nga Faros, që do të thot një vend me një zjarr, një kull, për të ndriçuar për anijet, është fanari, Faros. Të gjitha emrat e ishujve në Kroaci janë grek. Të gjitha emrat e qyteteve ilire në Kroaci janë grek. Unë kam zbuluar qytetin Tragourion, nga Tragos, Sjapi, Ourion, Bishti, nga Oura. Është emër Asnjanës. Në ilirisht greqisht, është e njëjta gjuhë. Ka kuptimin Britsjapi. Por jo në greqisht, në ilirisht.
por është fjalë greke, nga tragos, ciapi. Çdo thot tragos në shqip. Pra, dymali ka qenë dymale, do thot dy vrimat me lesh. Një njeri i dehur që tregon sqetullat me lesh. Dhe Dimalites është banori i qytetit Dimale dhe Koineja është Dimalatan. Dhe gjitha këto janë gjetur të shkruara në greqisht, në vulat e qytetit që prodhonte prodhime zejtarie, dhe këto vula përdoreshin siç është e bërë në Shtetet e Bashkuara, Made in USA. Grekët lindën me idenë që të vënë vulat e qytetit Dimale, dy vrimat me lesh, për t'u tallur kot, greqisht. Ti e merr dhe bën sallami Dimal, e bën fjalën e greke, e mendon si fjalë të shquar në shqip dhe e kthen në të pashquar në Dimal. A kupton ti se sa budalla jo shqiptar, o debil, o majmun, që merr fjalë greke dhe i bën shqipe, emra firmash, Dimal. Më vjen mua sallami Dimal në Poloni. A kupton se si e ndjej veten unë? Sepse unë jam shqiptar. Unë nuk jam polak. Më vjen turp. Ju më torturoni mua dhe veten tuaj një të njëjtën kohë. Keni ndryshuar emrin shqiptar ura vajgurore në emër grek, sepse i lirët flisin greqisht, ore budallënj. Ore të çmendur. Virin më gishtin kokës, që janë këto emra grek që po vini juve. A e dini ju që keni krijuar rrethin e Antigonës në Gjirokastër? Do më thënë, ju po krijoni qendra administrative greke të lashta. Ju po nxirni varret greke dhe thoni janë shqiptare, o të çmendur. Këtë që po bëni ju, nuk e ka bërë as populli më lakuriq afrikan. As ata nuk i thon vetes drilon si ju. Që do të thot organ mashkullor në greqisht, o të çmendur, o të marr, o populli kocaqi. Më dridhet mishi nga këto idiot. Mi qeni budallep sërfare ju mëre. Si është e mundur që Akademia e Shkencave të Shqipërisë mban të burgosura në bodrumet e saj 224.000 pllaka greke dhe ju thoni janë ilire. E pra ilirët flisin greqisht, ore idiot. Jo shqip. Me aq sa flasin serbët ilirisht, me aq flasim dhe ne. Ishte gjuhë greke more, o idiot. O debil. Më vjen mua sallami Dimali, dy filet me lesh në Poloni. Më lat namëre. Nuk ka gjuhë tjetër për ju. Jeni popull debil. Mirupafshim në filmat të tjerë për debilat. Është e kot të merresh me ju. Po megjithatë unë po përpiqem të bëj majmunin njëri.